ti ishi tanit, nga kushin ka shkruem, ne kënë kohë modernem, me mbeti co kruem, am nga perendia, apo nga mretmit, me na i mor flamurin, me na i mor lirin, am nga perendia, apo nga mretmit, me na i mor flamurin, me na i mor lirin. Bashkimi kombëtarëm është detyrë për ne, ku do të rojë shqiptari e tjetojmë i dhem. Grigunin e kamov, popli me miliona, se vetë do të vendosim ne për zotet tonam. Jo nga perendiam, unë nuk e besoj, por ashtë një kujtjeder, qene nga cëmtoj. Po a i ka vano, asaj me i galzuem, se shqiptarët munden dhe kanë me u bashkuem. Po a i ka vano, asaj me i galzuem, se shqiptarët munden dhe kanë me u bashkuem. Bashkimi kombëtarëm është detyrë për ne, ku do të rojë shqiptari e tjetojmë i dhem. Grihunin e kamov, popli me miliona, se vetë do të vendosim ne për zotet tonam. Bashkimi kombëtarëm është detyrë për ne, ku do të rojë shqiptari e tjetojmë i dhem. Grihunin e kamov, popli me miliona, se vetë do të vendosim ne për zotet tonam.